Shtimi i kërkesave ka lidhje me natyrën e vetë këtij produkti si një produkt medicinal, duke ditur që trajton rrugët e frymarrjes, regjeneron dhe pastron mushkërit, ndihmon në heqjen e kollës, në heqjen e alergjive apo të bronshitit apo të astmës dhe ka një rritje të imunitetit. Kam ardhur në fem për të ndihmuar prindit e mi, pasi ato sapo kanë kaluar Covidin dhe krahas ilaçeve që ato do përdorin, kam menduar që një kurë të jetës shumë e mirë për procesin e frymarrjes së tyre, i cili është i vështirë, është edhe qumshti i gomaricës.